challenges. Drink ne homeren, hanti e ungina. Shum i shoset si djersite nga unve ungina. Shastrise! Mos bërtit, mos bërtit, mos bërtit se shastrise! Shka dreqi të bëktu? Që që më të bu? A i kam shetë që jim ka du me vjet, jim ka du mi vjet tekstet e provës. Për dom. O! Shërma nësoj policit i të dosh mi vjet tekstet e provës. Plaq, zotit vrof! Ti mos më këqyr, bë në kështë të famshe. Shka mu bëk ishës po shaponet, vetën dhe holkin e rajnë po zotin, shil njërat e të nëzojt pa zef kursën e rajnë se s'kam po. Gjusa. Iu, me nën me thonë, s'pa di qa me thonë. A di qa? Hajti në punë tone, unë në punë tajme. Dilë zheti të pak, dilë zheti të pak, hajt. Po, shta është e kam arsuje para zotet dhe para të nëzojt pa zef. Hajt bugj, hajt puna mërë të kofë ty. O, mërët mirë faq, hajti bujrëm. Hajti bujrëm. Me vjë dhe dhona? Po, njët, hajt. Ja, mërë. Hajt, mërë, hajt. Ja, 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 bujt, hajt, puna mërë të kofë ty, hajt se pëdallone. Hani, hej, bujt, bujt. He, bujt. Hajt, ka dilës nalmi që të drita se mos pëm ditojnë, holki që jëmune e bëjnë a hërë bëjnë. Në martin al bujt, a mos kide e sonë të nale, hajt. Bujt, a janë të nale, më bujt. Nale janë, a pishë që tek, nale janë. Budala, pa e këtu, hej, pa e këtu. A pëm shë? A pëm shë? Jo, mërë qëfarë. Previs pak, previs pak, previs pak. A pëdallona që mëne? A pëdallona që më tëni? Jo, mërë qëfarë të farë tëni, pa e tëni duket këtë në rrëshë. Aje ka kuna të zeza me maje, pantolat e zime vishë, shtu. Këmishën e ka gjelbër të sëngjirën e ka në gjafë, qëfarë të një. Tëni o këtë në rrëshë, shush. E qështë përduk në mëne? Jo, mërë ti të duk me sëngjirën në gjafë, këmishën e gjelbër pantolat e zime vishë dhe kunat me maje, shfarë të këtë në rrëshë i ka duk është. Që që për kushurën e ligjet e mërë? Që të në mësë bërtit, mërë si mishti në e thët mërë? Qësh kësh e mëne? Po, unë e mëne. Kushurën e mërë jam mëne, kush je? Po, unë e de une. Po, kushurën e de une, kush jam mëne de une? Po, ti mëne pëdallë, ti e Mikel polici? A, këta polici këtë pëdallë janë. O, gjysën. O, gjysën e di se jam Mikel polici, po ti kush je? O, Ivan, të unë i mërë jam? O, të unë i, po, që atë kalëzova, o hajvan, ju morë një vjetë tekstet e prallës e nuk kam tekst për këtë javë. Më falë se të pengova manetje, zotë, hajtë bujsh për nga morë, hajtë se përshetit nga pak bujsh. Dilë shetit pak, hajtë bujsh. E, shtlen me vjetë rahat shtlen, polis tekstush. Hajtë, të, po t'ja një se për që duhet. Mirëmbrëma ma gjithë dhe mirë se erdhët në emisionin Matri të prallës me tupan. Qëtu i ra hajni o ka vje? Lem, të këmë thonë më ma këqyrë solën, ndikush pas ka prej, qëtu edhe kesin tërë. Hajni o të ardhira në të në ondë, jo vishë të pushtetartë, po edhe të zgjedhët, për mduke që kanë vjedhë dhe dikush vota. Ta shojmë. Atëherë, po fillojmë pra me emisionin Matri, eftojmë në skenë Jallë Dëzin. Nerede benim hala hopkalar? Makam vjedh hala hopkat. Merhaba Valon Efendi. Nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok? E more Valon Efendi e pash edhe unë Istanbulin ma në fund. Ani po si e pora që ki pa Istanbulin jeldes? Po, pedia ma unë se kam pas i tirat. Veç ma ka bo njoni tha hyp që tu nalë ndash me pa Istanbulin. Apoa, ani këtëra me hypë? Lezet hava. Hypa lezet hava. Nejse, Valon e Pendi. A, në aeroplan? Po, në aeroplan. Nejse, në tyrë që pëthojnë a lezet hava. Po, hypish une lezet hava, po shdrypish kur po shkoj.
peshoni usta. Qfar usta hi më revalon e fendi. E kish pas një shapka në kry, edhe një part të spiku që zi krejt si tim filmin e Halil Budakovës. Ama, ai daloj ke pak pite e se i shkon pak hun lesh. Si hun lesh. E, a din ku shukon ai? Jo, kesh të këqyr hunen. Kush ke ai? Ibrahim Tatlises. Si ma ka pa, veç kur ka ardh. Tha, jaldëz, shumë po ta dune ty. Tha shvala bre Ibrahim të atë lises ti atë zemrën shlepere kishe pas a grune ke dash deri qëta ashti. Po me au kalzu drejten, ma ka dridh prima e gishtave deri të vesht. Nej, se s'po di sen, veç kur ma kan retheku kameralar, okolo, mokolo dhe veç kur ja ka nis Ibrahimi, o, jaldëz, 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 ash nalu Ibrahim shtine që aty, që fsera po t'vjen i nati. O, s'kom dit, sem veç kure kom po haqus këm për mas. A, bëll të dëk, tha që e bone rezil një kësë, veç edhe Turkia Ibrahimi e kësikt kanë meta. Tash me që i kiti, krejt komplet e strodës Turkis renihin. Po shkë që atje ish një farë rezil së koku, pi thëshin, e kusht vjen t'lyp që aty e që aty t'gjon. Et ma boni nervos, et ma boni nervos, a qyre që fser që apo të thëmë, në një, jaldëzis po ta zem venin e punës se jam shumë e ndershme. Në ndy që ako mërë une faj që mu po ma don Ibrahim të atlise se s'po ta don ty? Në në tre, une s'ka marrë këtu për Ibrahimi, thash po ka marrë për Emrahin. Une tu bo mohabet ma ka një Ibrahimi, veç kure kum pa pinati që po du Emrahin, a i hygjume me mytë vetën. Qef seri për mas të i shku, tha Ibrahim po shkuronis nga bën që të zese rus, ta i këqyr krejt filmat e tu, e mazi se din as që mërë këtu, e s'ko që ka lona as hëgjan mu. Tha shmori haqjus, këmos ma bojsh rezil, nalu pak, nalu, apo ta vjen, tha shinati që i veç për mu, po don me mytë vetën, a e jo për tyja? Tha shpo ku me mytë vetën për ty që e bo si bëjleri prisht bre. A ne kësh po fëll, kësh po më thët bëjleri prisht, për tja s'peshe vetën që e bo si tazi që një fitoj kudër. Nëjse që aty veç i kom thonë Ibrahimit, i bo dur në ta në qaza me tupanja majke ritmin e filmit, a i hytë gjymë me dalë e zetë havas për para. Veç kur ka shku, ka dalë për para e këthim nga kretë krytë për mas qështu. A i hytë gjymë me mi dalë aeroplanit për para, me mytë vetën. Veç nuk e shkeli. Nuk e shkeli se aj gjytyrim i vogël i shkone e smujti me shkel. Ka ka përcyli zet havaja përmi ata. I ka dalë përmi. E tu bona nërvo se thash vi Kosova da fryna, thom Ibrahim të atlise se kam jytë vetëm për jaldëzin. Po edhe ajo qefseri që loja aty ajo baksuska, e qartët Ibrahim i tha stop kameralar. Nalu u prisht skenari, tha tjera her kur po vishti, hajde me tren. E unë i dalë trenit për para edhe e mys vetën. Thash ani Ibrahim, ani... Di une që këllap të upi jam, po thot që Ibrahimi e ka mytë vetën për gjelonin, një për ty. Pa shtetë që në madhe. Kuku, dreq mu ke bo, shejta në oldun sen. Se si ti si që këllap të upi, s'po leni nzanat me rajtë. Hajtë natën e mirë. Atëherë, rini me një shkoj me blokun e partë të marketingut, pas pak të jemi me prall me të panë. Marketing. Falim dhe, këthemi prap një emision. E di që shumë vetë kanë qef me për cilë prallin me topan, për shdoj ofë të premteve vetëm në këtë vë, po problem është, pra ta që jeni jashtë në diaspor, e di që kini qef me në po, po s'muni se kini me punu. E këta që jeni në Kosovë, e di që s'kini shka me punu se s'ka pun, po s'muni me në po se s'ka rrim. Kjeku është i vetëmi që në kitë fushoa zgjedhore, dhe më thonë para zgjedhëve ka qenë maj livduni. Pse? Se e nalëshin rrymen edhe këtë njështë i rëshin shuplakat që pa rrymë nuk më ishin mini rrenat e politikanave. Atëherë, shkoj me taksisin tonë, shumë. Hajde shumë. Jo, ma dhe thuj, hajde oj, qëski, jo, na fak prej, ma thuj dhe qysh. Pse shumë? Pa qështë të valen për budalakia e taksirati s'kish kufi. Po edhe është zërë e kesh ka qkip në pejt kënë të mdollë të lypë nuse e gjeta nusën e gjeta taksiratin e krestem.
Po ti u martove dhe tha që e gjete dashunin. Ha, shok jam, se s'm pa frone me ta rreh krahin. Atë kanë zëju në ty. Atë kanë zë ty shumë i. Pëshë, se qka më dashnia? Ha. Që jeta, pëshë, është një këpsht me lule, me dredafila, koqa, dhejra, që gjithmon. A, grebuja, pëshë, është nusja, dashuria. E ti ta njetën tone, më në shkën me lup grebuja, se të grebuja në rejtë jetën e krejtë këpshtin e bëtë mirë. Edhe shen një grebuja që të e mire, madhe, bistin e gotë, pi entuziozmi shkën me morë, ti grebuja të e morë shkel një grebuja të në rejtë të mbisht në këpash të kresë. Veç të silën një tri formulat vëglë o këllëkreje dhe të humë të rua. A ismet bibire e lunë rolin e nonës pi balkonit që thët, Djoli e, ma të kumë thonë që shëllup e gjonë. A ta hazanë në këtë, borkin për ta plaske këtë, se qështu dhe se ta bindinja dashnin mirë, mjollë, të mëllë. Zatë që dhënë martesa është një qëpi madhë, mësh dy lukë mjollë, a tjetërit këtë, pedini mo. E, u pëndo këtë e kumë, na qëtë qëpin prapë se sëmë pëbinë që ato dy lukë mjollë, kur? Që që thojnë gruja të shti dy komt me një qizme. Përke, kjo jemja dy komt të shti me një patik djolit numër 6, asit vëgëll. Në qizme. Për kjo në qizme të shti komt me dure, kryje, kerre të në të mërthesa i ka qëllu numër i madhe patikam në myte. A në që tashtë me mujtë, me zatit që ata që ma livdojshin dashnin, a i kisha qupër u flamen një herë. A, që thëjshin mire mu martu se kërqo është saba e gjonë kofën të krytë, e gjonë, unë pegjoj kofën e shëqerin e plinën e për dhëtë mja qitë një kofë e vetët një nusës. Të në herë, unë kësha bëk vetë në që të tashtë për më dhëtë mu qumë e abo bukën edhe vetit edhe nusët ka dy. Për por e lo, shavish një këmisht, tamën tash du të me lo, dy këmishat mija dhe kejtë që izin e nusës. Pse dy këmisha? Për dy këmisha piloj, se një në këmish për zhytit e i pjaloj që izin. Sko, o, valjan zër me këto gro, që dhojnë zër me tu e zbëpa tu, që dhojnë hyp se drova, shdryp se drova, a te gruja së kështu, te gruja veç, hyp se drova, s'pët një kemeron të tjes. A! Ja, me për, u për thëm, mam, u valjan, po, kjo, kur gjë nuk ish me qitë shkohu për pora, qka ish me qitë gruja. Këtë për, që të sene kejta i kishtë qia, vesh një kishtë mirë, martesa, a, kishtë punën me flejtë bashkë, qaj e fërtë mirë. Po valoj se, une gjithë jëmë tutë me flejtë vetë. Ta është bashkë, po bashkë mirë, po kënoqë, a hësë për tutë na. Valoj, se, valon edhe me mujtë me zatejtë qatë Michael Milicin, sa i ko fojet krejtë, se ma shishmoj dashnin, për dhe une e qova, edhe ata e kum lyp, vetë e kum lyp, se e qova Michael Milicin mësit, pa ku qova taj, pa qysh se vetë, që une budolla një heraj martu maj vetë, pa i farve joni ku martën mu, me koni mirish martu vetë. A pak ma bënën vëlloj edhe që të seriolit latino-amerikonit tekerë, që të ma bënën ma shishmun se aty dashnia përbohët mi gjithu javlen me dekë për tu. Pak e po rullet kryesore hekin 300 epizoda në fundolin selamet. Pa i kur t'jek 300 epizoda për deskejt se i bëj 60 vjetë, atëhere, për që atëhere më mlutë, jë lulia, për Angelina Gjëli më mlutë, më me martu, ma mu shmenën e martoj. Jëllë Angelinin e martoj, ati veç pibje fjolla se, ja, Angelinin e martoj. Edhe që kjo fjolla, mujtë me vretë, nuk ro, po vete qita që to pak maheret, se sëro fjolla, heq valen, dhe veç dhe din ku jim që to. Edhe që për maha ymrin, a që kjo ketë për mgrynë, është që për dhejnë mujë mjaltit. Po ku mund me konë ëra mjaltët, dita mjaltët, jove mjaltët, po një muj mjaltët, s'mun me konë kur, se një muj mjaltët dëbohet gruja 3x3 kontinjer, bre. Po qka për keshni? Qka për keshni për mi dhonë një muj dit grus mjaltët me renë, për dit mi dhonë mjaltët, a e qelet në apetit detin eksta qënë, bre. Po, bre. O, ani, keshni sa i një tri e pa martu. Se në martë ofshi, mollë kam jëro me kesh, vitë mri, në i hera kesh një ajo. Për se dhe mu qëtë mëron men që i kumë pas thonë i smet biberit, se një me bibera për ja dukë miren. I kumë pas thonë, thash, uaj smet, kështë se gruja jo të për në atratë, thë neve dyve me dikon. E më plasi vaj, kur më kujtu që ka i thash. E pse kojshë për që i ki thonë atëhera? Pa jo, me s'kojshë për atëherë, për mu djem, tha, ismeti, tha, shumë, tha, gruja ju të s'pëna tra, tha, me kërkon, heq.
Do është mi marë sigurimin edhe ti, hajde gullo. Dita flamurit. Gullo. Shka e të bo, së do ta 23? Jo, mërë, së do është 28 nëntori. Gullë, së do është e premte, do ta 23 nëntori. Sot është 28 nëntori, edhe nëse nuk është 28 nëntori, sot ka më konë 28 nëntori. A nëse ta meri menja ty që nuk ka 28 nëntori, qutinëm që të edhe ta si gjoja amureve. Vaj të rëllavit. Sot nuk është 28 nëntori, për sot është për shembol, sot është, qësht është? Po dhe? Po dhe sot nuk është 28 nëntori, po sot është 23 nëntori. Po dhe? A përshet që nuk është 23 nëntori, sot është 21 nëntori e mërkur. Ne gjirojmë të mërkurën për të premten, apo? E, une po du me gjiroj misionin të premten, për të mërkurën që i bjenë 28 nëntori! 28 nëntori, dita flamurit! Nëntori, dita flamurit! Gullo! Se une kom për festën e vitit të rije, kom pregadite disa befasira, disa njërje të vërti. Kadaljaj, qka e të thonë tash vitit rije, a tha i her 28 nëntori? Po dhe dhe une thash 28 nëntori! 28 nëntori, dita flamurit! Gullo. E pa, për e festën e vitit të rija, kom pregadit një film të vizatuar. Për e shembol, dy persona njekin autorin. Edhe autorin ik silët e pshilët kasmatik, për e shembol ik që të kasmas, edhe nuk ka ku me shku kër e vjen të gulla. Gullave të pesti, bomi 6 autor. Vin dy persona, 6 autorin na prishin të në rekrejt. Që ishë bërë ata 2 vetë një rejë uve 6 vetëve? Pa përde ata në rejë neve 6 vetëve se ata 2 shënë konë bashkë, na 6 vetë kemë krejt veta vetë. Ata ka 2 veta. Amo edhe nuk bëjke na mirej me njerë se na ishme protagonistat e filmit të vizatuar. Edhe mirej me njerë filmi u kryke për 30 sekunda, nuk zgjat kema shumit, pasha babën të. Amo, masin arrejnë ata neve, kur janësëm na me një kam mas me këshyri në përbira, birën birë i këna li pasha babën të, nuk këna mujtë me gjithë mu. Na me që aja arrejnë me se kërë prej babës, pasha babën të. A befasia tjetër për vitin e ri është, e këm pregadit një njërje dëvërëtit. Po në kobre viti i tash është 28 nëntori. Pa pa dhe dhe në tash 28 nëntori! 28 nëntori, dita flamurit! O, gull! Po, për viti në rje këm pregatin një njërjet vërëtit. Tu po prova një det aty të regjerë më në të rash, veç kërë ka dollë një mi. Një mi prej dikut me një thikë ndorë, veç ka piskot. Ko është mota se këm me hëngëri se kërë minin? Ting, ting, në zemër, ja ngulli vetës, vesht i kom dollë njerë për bolë. Tha, shka për biskep, tha, a më që pjove, shka kime të rëllavit, tha, ja, kom cip. Tha, shka të slip, të zdiritin një, të slip i kryt, vesht i kom piskon njerë, kom në durit poshtë kryt të ona, shka për mëset kopa, se për du me të lidh me të reshë plaka. Vesht kërë e kom papi hup kryt pej për e masi dyqysh. Po këshyri për e masi, të rëllavica të jafshi kryt me gumë. Ta shka e të bojë të rëllavica, ta ja kom njës me pikturu babadimrin për i vitin e ri, për thamë ka doli mi. Po, 28 nëntori, kja jo vitiri? 28 nëntori, 28 nëntori, dita flamurit, 28! Pak ma hire të anku shumë i për punë grusë. Tash është shumë të lashëm i pas grunë, se për parë më nëzise kem pas ka një televizion, tash
si për martohesh për duhesh mi pas dy televizionja. Një për lajme, një për seriale spanjolle. Qofse shtëpia i ka 5 antar, sigurisht i kanë 6 telefona në shtëpi, e qofse i ka që e shtëpi 7 antar, që aty janë 8 parti. Llogarit në tash. E ftojmë tifozin. Pasetit na na përpyje, na shtaj shola u kësës të atyje. Qa për banë? Publik i dashten. Publik i dashten, mirë se erdhët në shfaqen tën e cila quhet Kësël Kuçka. Na ishte njëherë një vajzë e cila e kishte emrin Kësël Kuçka dhe në tekët nënës vetë i thotë për du me shku të gjyshja. Edhe kur të më rinë pëll, janë isë me mledh e fruta. Ja fruta pa bambauna! Qeve që janë një nisi më më hungër ke e peki pëllo që të jetë. Për je ka gjasë të raboj se s'ka me të shpirti në onës në ta. Pa je be shka të... Sa më ke zhekti me gujtë o që e tra në uaj? E se di be pa më hanë ka njëra se që shtu atë. Pa hajde dhe në nisi jam më vase, hajde. Pa edhe në qatë vakt nisit kësëll ku që atë të gjyshja nuk e ngën në onën pa e ngën njërkën. E që shëfdi, po që ja tha që e Kësël Kuçka që sa feli me nonën. Këpi bjen që s'ka njërë. Po, e trullq, po jëmëre se baba i Kësël Kuçka se kish pas 2 gra. Që? Si për tjerat në futbol, një kish pas standard një rezervë. Po, dhe po, po, e se di me po habit në atër. Tash, publik i dashtën të ullemi, ja, po, të rrim këmbë dhe të ndjekim shfaqen e vazhdim. Qa me bo tash? Tirull, që pa dilë një mëre këtu njës një një shpoqë. Të rritë shit hant. A po ki të rrim? Vallohin, pa ta ja. E që më njësja? E ku pashkaj njësja? Pashkaj mi qitë kjerët benzin, pa këko me shko të gjyshja. A që kënej do është të mirë? Pa va beli valla që sa ju. A mësë, bëme këton, se në këton ko grejza. E ko mickoja, ko kësi bollar. Nej, se për bollar se di veç. Ti, mëslet këtë si bëbreca, se për si bollar se më hapolla. A, pa da si ko. E për tëmë, qëta për tëmë, mësi bërë në tonë, se dhe në tonë është në magat, për bërën këto në më shkurët të se. Staroboj, ma ke përzje, mu në nëmë ka thonë që u dhe e shkurët, për të gjyshja o që kënina. Pa që heqë mëre nënë, së dhe asë në gëmë ti mu, letë në nënën, o për tëmë, bërë që kënej, se në këto në është, je kënej pa që mu të uve dhe të jasë. Unë e pëtëm kënej se kënej jam më shkurt, më se bërë në këton se në këton në më gëtësi. Pa veç unë e di një farfjolli që thënë. Pa që e di një farfjolli? Ti, unë e për të ka dhe ato që, a ke një të thonë që rruga e shkurt dhe në më gëtësi. Që në tëkë, në gëmë të mu. A ke një të thonë rruga e shkurt dhe në më gëtësi. Trullq, pa më shme i përsërit me në lofet një qënë herë. Pa këtë dhe, a i ka në vjellë tekstet këtash, kërshka me bu në se? Dhe ljuhë në gjyshe ka. Bele, valat ma keni përzje, ty ben për di ka me shkue. Dhe të gjëtarin. Që në cëk për se ki më rekshtu me thonë? Qa për di më rekta Mikel Palicat na i ka vjellë tekste, që me bu të shënë? Dhe të gjëtarin. Arin, arin. Me pëm dëkë që pëm përsëritë në lofet? Pa bre, edhe mu ma heret, kitë mu gojke si deja vu. Qa me botash? Pa pëthëm dhe vete gjëtorin. Arin, arin. Ti pa ti të kje gjëtori, a? Jam e, unë jam tifozi, pa dhe gjujka njerë kër t'jen nevoja. Ti, apte ma si piti senet, a pëm kalza ka i bje u dhe me shkur për të gjyshja? Në ferizaj. A vdi të gjyshja? A më falë se menova që thot të gjurë kam të rizaj. Ka i bje? Pa ku dojshë ti me shku? Pa dojshë me shkru qësajte. Ku, më si birë kënej se kënej o rruga, ma e gotë edhe kënej është e pa asfaltume. Tume, tume. Tume, tume, pa nani më se më shashtërise.
Pero, biri knej, se knej o rruga ma e shkurte dhe është e asfaltume. Tume, Të drejtë që bëlla mbarta hongt. A s'keni që thojnë rrugës të rehne dhe grusë, kërehne mës me jo dokur. Ja ty bëm pa qanije. Hajt tash nesë në rrugë pa këthim. Na lë kësëll kuqe, shka ki në kërp? Një po goq, ja. Një bëk furre, ja. Ty betu da që me t'kallu që kam lëngë të shpis ma han. Besh e kishe hongër se bica uni. A pe hongë me bëk. Pe hongë me den ko den pa të fea. Pa që kemi më knaq, bë, ko. Pa të knaq ka bërë. E s'ko bërë në? Na hongër. Ku, pa të knaqka. Prava da që longi të shpisa një është me spesë kështë glarivës të knaqë. Ku që ka bo longin? Gjyshja. A, pa longin e mire ka, bre. Pa shka, Jone? Ku pëshën, shka përbojmë tash mas bukës, shka shkëm di shka mas bukës? Ne kishtu ka i cigare. E që cigare, lime cigare të vazhde e teksin mësë në. Pa, shka ti të gjyshe. Pa, shkaj për në ti. Pa, publike doshtën, tash të ullemi prap, i ja pa, të rrim këmë dhe të ndjekim shfaqe në vazhdim. Ue, gjyshe! Qa pa bëj? E që e bepi më rej një partë qëro, pa se më ngrenë në kom të i mojtë vishë në floka, si. E tjetër? Pa e që e tjetë jam të i maru një por, e pak se dvëgla milon pas qërët kërët për hjesh fjetë. Qirak për mbëjshë? E pa e... Uaj, gjyfshe! Pse i kimoj që ta sy që ka së mdhajnë? E pa të këshir vesh televizorin, në të ngu vesh lojme, se të lullë më kanë bëjshë. Këshë je kapsë, sa? Je. Uaj, gjyfshe! Pse i ki hunën si sa mbërk? Në kanë hongër grejzit. E gjyshe, pëse ki që të dur të gota si grabuj? E pa kër pa më shtrejnë të shpia bukase, e kër për të hinja t'i farë obroke, bile alhaveq për gryja se... Interesant kështu i thot për ishtë një të hisë për kalëzë. E pa më shtrejnë të palase. E gjyshe, pëse ki gyjen që ka shtë mau dhe? Më tongër ty. Oj, trullqe, oj, trullqe t'ja s'peshe që jashtë duj kë pëdën me tongër. Kësh? Ti, më më hungër, më uë! Pa jë me sfëllane për gunja, gunja ti, e aspesheni që për manë ka njëra? Ja, ja, gjestera, bëj, sfëlli gunja ti, fëllë ti e ujko për dëmë me hungër kësër kuqëm. Pse vërdi për fëllë, pse për kaldën? Pa tekste më dhe në qështë. Pa jë me pëse i kaldën? E qësë për ujë, e që... Af mi oqë! Jef mi oqë për sukonë të, dini për shëndet nuk të okrisht faqet, dini këtë. Për shëndes të gjitha nëmëset e Kosovës me një temeno. Që Shqipënja gjallë? Ju të shiraj martis të kaqme si do mës naftën e parë. Edhe për shëndes mamin, fëllë më që më ke bëvë që i kaqë të bukën. Edhe unë i bashkan gjitë e murimit. Edhe i përshëndes të gjithë tifozat edhe juraj së qërim sa ma të shpejt nëse ho naj lës, naj limeng mas lëjës. Edhe i përshëndes gjuetarët edhe besoj që dërëllin e gjuetarit e kumë lujtë me zemrë edhe kumë dhonë maksimumin. E ke kaltë. Edhe unë i përshëndes gjithë ojqit e Kosovës edhe drejtëra që ndodhën në për institucionët e Kosovës. Se edhe këta drejtërat janë në sejqit, Maroki ty në në mishtë këngjit. Ate, edhe pjo preferoj që në tojnë në sa ma pak mishtë, se nëse vazhdojnë qështë, kanë më nejhongër edhe kocin. Bravo. A vetën e përshëndes që këm lujtë më mirë se këta dëse. Qeqë! Pa mas kemër e kime të zirë për situatë e ti marajsh e të maru që ropa. Po është më ndërë. Edhe ti mas mërëm t'je lëllojen, edhe kush ka lujtë mas miri kanë vendosë pëpëli, kanë vëtu publiku, pëpëli kanë vëtu. Pa ja, loj, pa mirë këmë lujtë, se se? Kanë vëtu, kush ka vëtu? Pëpëli. Pa ku e vëtat? Ku e ke lëmë vëtate? E i kom hongërë. Qysh më...
Po prap. Pse më dhe ke hongër vëtët? E se jo artë kera gjyshë ati. Nelti morë një vëtët edhe të akshyri në zërmi pej barkit. Pa gjenë më në të se një pa i qehe. Qe. A vdi që pa shkruun? Pa shkruun që kërkush s'pas ka fitu, për me fitu dikush për dash ka më bot dy veta bashkë edhe me shpal fitusin. Ka o gjithë që këm kujtu që në këm lujtë më mas mirë dhe të. Pa bre, jo për veti thash se gjoj shë që nësi ju në s'ko. Valoj edhe unë e kujtesha që kanë me më vëtu mu mas shumë të pas kanë vëtu për dëkën. Le dëkën. Me gjithë pa të të. Shne, shka me bo. Atër, vazhdoj me Agenzade. Mirë brava, ti mis t'i këfa. Mirë brava, ju ti mis t'i këfa qërtë. Apo ka me mëllëtone se na, ne i piqur ka ne i. Pasha angël, pisi ja ka njës me rabon, tërnot që të bjanovët ka 15 kila piqur ka dhe 6 kila femna iso, pasha angël. Ka dalja ka dhe se femnat nuk shkojnë me kile, po shkojnë komplet. Kokër përvojë e skiti me stikma, bashkë ski përvojë kësi punë. A din që është ajo reklama që thojnë në sion të për të shitën në pazar tërnot që të bjanovët. Pasha angël me pjesë me shitën. Një femë me 5 frajera me jashet, pa shakën. A mu qatë shumë po ka piqurka, femëna ma shumë se piqurka, pa shakën. A dhe që thojnë kur t'bjen shi dalin piqurkat. Të na kur t'bjen shi në vind që me dalin piqurka, femëna dalin, pa shakën. Ani, apo në kalëzën a gazot, apo zanaj femën, a jo? Pa, qdo mundial ka një të bisti këfa. Kampionat botënor? Fartë ura puna, a pa shakën. Vjetë jëmë ko një të zona si vjetë svedon të bisti këfa, se... Jo në bobe femnat mas i se shpijat mas luftës, pa shakën. Ku ishte ishe krejt shkru i ke zonë me mëse prek. Edhe shti, shtik femnën, si ta kësher shkru në mëse prek se tjetë ndorë, pa shakën. Një femën me zonë me 100 vetë me dush më rej, pa shakën. A di që thojnë, s'ka shofer, s'ka kerë pa shofer, as femën me pa frajer, pa shakën. Atje jash, na përëndim, një femën me 5 frajera delbe, a shqiptari me muqë, ne, së më punis në atë për vetë, së me 3 me muqë dalë. Pa shakën, shkollët mes me frajera vinë, në klasë parë be dashurohen, në klasë parë. E, qka është dashuria, gazode? Dashuria është, dashuria, që është me gjalli burë 30 vjetë, se di shka është dashuria. Dole në ditë me një femën të bistikva e qita, ja qita një kafa. Dhe në ajo s'kishe e shka me qita, ja njësi me qitë kushtet të bistikva. Tha ki non, tha shjo, tha e ki plëcu kushtin e parë. Tha uja ki, tha shqysh me s'ka uja ka tha ki mrenda, ja shtë mrenda, pa tha shqysh jo, ka tzati ujnë mrenda e kohë. Po veç pëmdo këtë i ka rrenë se ujnë të akum pa në borë jashtë ki. Po pe gjashve dhe në te dole me mush me menonë në gjithë ditën mrenda. Shpinë të asa ka të kitë, ashtë tre ka të këpas me këpë shdrip, dika të se, kur del ke lola bishë kun tesha, t'ju bërë shënë belë, të pistik va. Ta ma në bona punë, nuk du në gjosh me të pistik va, ja. Ty gjë, kush ka jo? Justin të mbërlejke ke, të pistik va, ja njëra. Femë në Gaddafit ke, pa shagën, edhe qaq bëbë punë e madhe për femën që edhe bushu interesu me ma gjithë, ja, pa shagën. Unë thirë një ditë, tha ku marë, thash a e në tërnëtë, thamë bjanëtë, thamë prej shevë, kur shkova do budigarda atë edhe lemi se lishëshin me ije. Thash lishën e o tipis t'i këva se me buje, është, erdhë bushja atë tipis t'i këva. A mujtë me nëzona i sanë me bushin? Po, jo, mërë ju do ke prej sheva si Irak pa shagën, cilën femën e nëzojsha e sulmoj ke beti bizdik vaja, vish luft, oh, kur po dridhë, ka njerë mesaj edhe po dishtë të bizdik vaja. Që Gjemilja ma ka këti mesajit që ja këmë që para një ave të pisti këva. Ani, ka të zëna, shka po shkrun? Që e shqiptari, që e, si të këshirë me njerë në boxin me të kontrolu mesajat. Pa hajtë për atër televizis, pu ka të zëj. Që më kalon, Gjemilja. A ka të zëti, a jeni mirë. Mirë, Gjemilja, mirë. Sta këmë këti mesajin se lutëm, mos më kërkom më. Pishti e kom jetën teme, ja këmë njësë me dalë me shefin, e di, du ma shumë se kri pëllësi. Po ku ishme me bagu që rajen? Ku ishme me blejt eshat? Këthe u që bile se pas shahakën gjithë ditë në lipi puqur ka dhe ti boj kreta. Këthe u që bile se pas shahakën edhe flejme ti, që bile. Kur se këpëtash të që bile pas shahakën? Për se këmë tash me që shtë një fështini me vujtë me stikë maja. Ani më skoja ka gjatë. Ja, me së...
Dere sot aqetsojmë na shkojmë me pak marketing. Pas pak me ne mësafir, grupi Tingulli Trend dhe DJ Blunt. Marketing. Kuku policia? U, shushir, pasa shku. A, shku, shushir. Kuku! Kuku, bush, hajni! Hajni, bush! Policia, policia, bush! Qëtë e qeka për këtë se... Plash, ti një vdrejshë. Qëka drejshë e ka po këtu se më shashtrise? O, plash! Si kam lera hap me vjetë, qëka e ka për? Po shuj, zote, një të kushe 2-3 jam një vjetë tekset të prollës! Aaa, do në menuva mos i ka vjetë në i kush tekset të prollës. Po jo, për qëfar e dikush o të vjetë tekset të prollës? Hej, pështu! A dikush i ka vjetë tekset? Jo. Që për të kalëzaj mbezve që mos kalë, mos o qelë? Jo, më qëfar e të furi, kush? A dikush i ka vjetë? Kush, jo, se di jone. Kush i ka vjetë? Hajni. Hajni? Honi, honi ka vjen. E shkone ligi të lipë të somër të të shkët dreshin. Plash të një dreshin. Më së mërtit për thëmë. Ju mordh në vjen laptopin e valunit se kuj kalzen tani që i kom vjen dhune tekstet e prollës. Aha. Që bë, shuj, plash. A zë të bujsh ka për vjeve se që kë laptop zhë shka pika zë ke valunit. Ede? Edhe që kë laptop e ki shok një digitron të zoj bazef. Ato të verdin a? Ha, që ta të verdin. Laptop i kalzon digitroni, digitroni kalzon të zoj bazef se të kam po në ty e kam po kishës po të shok. Vjeve bujsh. Ha, e mirë bot. Që që shka dreshe të lëtë? Më së bërtit. Hajt pro vjetë dhe bujqë. Hajt bujqë. Shushë, që të shua liko jetë mërë, shushë. Kush jetë mërë se ti him e vjetë këto? Po të një mërë jëmë, të një jëmë. Hajvan. Po dhe. A mësë për dishon në muë. Po jo më shfarë. Po dolla i kesh. Hej bujqë. Shushë, që të hajt. Po mështë të ti tëni ka dole plash, mësë pishka që po të policia. Se ti je një farhojnë, një farmafije je, mësë i ki vjetë mërë ti tekse të prallës. Marë, unë s'po kam tekst për veti pia vje dhe tjerve. Po vish dhe veta marë borë, mësëm qitë pozitë. Marë, dhe i marë dhe të më tarë. Po jema një farmafije jeti mërë. Mësë bëtit se për një policia më tani mëzoj. Po ku me të besu në ty se ki vje dhe, ku me të besu? Po halakat mërë burë, halakat. Shtu sa ti mi i ka mëne. Ju marë si ki jam marë tekstë. Bushti i ki harë. Halë dhe plasë, dhe të të shashtrise. Vash, që këtë rinjë? I ki harë ti foret. Ka zëmë në foret, ati jo është e jotja, është e aktorve tjerë, ka zëmë është të... Eu, mëndër me thonë mërë Mikel Polici, mas i kem të full për hajni. Po? Nga këto? Ishin konë dy kikirika. Po? Mas më zgardhi! Jo, hajfon. Shtas për të kalëzi? Haj. Njoni maj madhë, qitri maj vogël. Po? Këj madhë i thët ti dvoglit. Kikirik o kikirik? Mëri kikirik. Ha, e tashti? Po të ashtim ledhe ata shoktu, dilni në palat sporteve keshni, u kry! Po të besoj se ti ka zonë që se forë është pa lidhe a manjeti zotit, po bujsh. E, që është të që? E, ozi. Shë, bujsh, bujsh! Plash ti vdreshën ta! Qka ki? Plash ti vdreshën ta! Qka drejtë ki? Ani m'falë se t'pengova, hajt vazhdo t'je se po t'alëm për shëtit në pak. E, anë... Hajt bujsh, m'falë se t'pengova, hajt puna mërë t'koft. O mërët mirë pas, t'kisha thnirë pa t'is pehano burë. Ja, ja, me vjeda? Pa dhe? Ja, ja, bujsh, hajt puna mërë t'koft. Hej, bujsh, pas! He! Ka për lip hajnë. Shikne, jam t'i lip. Ani mirë, blebe qanin. E, kaj t'i hikti? Oni po hiki janina, pro. Të mushla me vjetë që t'la tope... Ani po vish mësëm dhe qikne se po t'zot t'u inventojnit. Ja, Si janë nërësime të vjetë, dhe vashtë. Vazhdojmë emision, atëherë ka ardhë koha për mi prezentu edhe mësafirë tanë për sonte. Tre problema.
Problema e në shpirt, se kështu shumë urt të rinë. Getuar Selimi. DJ Blan. Agon Sulejmani, si dhe DJ Blan. Tingulli Trump, edhe të shkojmë një grupi jëtë. DJ Blan. Një njërë e sapër. Një njërë e grupë. Një njërë e grupë. Shpesh edhe unë jam ka i herë grupë qështu kur përshë gjithë shka pëbunave t'i 40-ti. Si Ali Baba me 40-tajna. Mirë se keni ardhë, që shpindi një vetën sonte? Mirë falë, dhe asë mirë se i gjithëm. Emni në ka jeton. Pse se përdoj emni në tonë, po emni në huj. Qysh? Jeton, me të thirë jeton. Jeton, ku shë vajnë jeton, më marri. Jo, ne, jo. Do më shef emnin. Jo, e donë e kom emnin. Mu më kanë thonë jeton. Ja, ka bim. E donë e pas ka emnin. E shka të më thonë DJ Blunt. Pse Blunt? Valoj, vish, është spëdi shme tonë, vish. Pa hiri këmë ronë tonë, në të emën, në të qysh, është... A, ki gjetë më ronë diku edhe hajtë. Pa, e, që dhe shkjo, hajtë të mora e bleva. Pa hiri. Blunt me sa di unë i thojnë si cigarlëk është, për kur ta pështelë. Po, që është edhe, është edhe i mretë, njëtë në kohë. Ka të li farë fjale për ta. O, është jasi për me pështelë duhon? Po, i jove, është gjithë shka më në kohë, vishë fjale, gjithë shka është. A, gjithë shka? Gjithë shka më në kohë. A, dhe më thonë kjo zgjedhë emnin që ki qef me pështelë ka pak? Po, për shembol. A, pështelë ne herë? Jove. Ne dhërat viti tri. Ka një herë. Sonte duhet më ujtë agonin më smishtime kjerë, se ka të keshën ma karakteristike në botë. Në hivët me keshë jarë, duhet më nëllë më shku me marketing, se... Shtirë këtë e të nga. Qëfa ushimi preferanë, Blunt? Una? Po. Qëtash për qëtash kove të fundit, s'po di, shma shumë ba, më t'ka duhet drejtë. Mish? Po, si jëmë të ushtru ka pak. A ki hongë në herë, tru. Tru. Edhe kalëzëna për e të parë kërë ke ongër tru. Tru. Pa tru të huja, qysha. Mërë, tru të pullës një arë në një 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 një. Kjo kërës me kalëzëna për atore, së dista. Po me sa dihune, kjo i ha tru të vicit, jo tru të pullës. Kjo i ke tru të janë, ke qagoj janë. A disa pullën duhet mi mytë për... Me ta mush një pjatë me trut pullën. E pëse si ki kalëzu që s'ka trut pullës? Pëse si ki kalëzu? Shpesh i përzin sena dhe bëmdo këtje aot për i botës. Qëtu në Kosovë? Pëse përthu? Po më kanë thonë që dhe vonë se ki ditë kusho kërëtoj Kosovës. Jo, më rekom ditë që shu. Ta shedin. Kusho kërë minister? Ashtë Fatmir Sidiu, kërëtoj kërë minister. Ashtë Fazit ashtë. Fazit ashtë. Kërë minister. A u konë Fatmir Sidiu? Jo, konë kërëtoj. Kaj, ashtë kërëtoj. Kërëtoj. A më me t'ka zudre lidhës ka me si sanë. Më konë këtë Kosova që shtu si ti shumë a mjenë këshim pas punë. Me si mëri. Më konë aot për e këtën dhe punë dhe. Më konë me trutë pullës, a që po du? Agoni gati o ka flenë sonte se pak ma vonë se zakonisht imi të gjuru emisione. Ma jërët njëni për aktor vagon tha që ma mirë tha pi se ju martu tha se s'po flejmë o vetëm tha se s'po tutna. Më konë flenë ti. Vetë, tha. Në pro tele, kur dirë një turnit, më konë të flenë zakonisht. Pa, tash në varët. Për shkafit në varët? Në varët ku jam edhe. Për shemull, në herat kara me flejt me labin i stënishit.
Cimer. Cimer. E dim që Labi e ka një mision shumë të mirë, një kafe me Labi. Në qeza o qumë ta bu kafe. Jumë kishik, Labi. Kishika? Për e dhome sa? Po, bra. Ku keme të papi kafe? Se ti u ndogët e blonë, ti u konë dhome. A, tu të shpreja planit, po? Po. Pse? Dhe kam fobi. Po, gjithmonë mas udhëtimit në aeroplan kur je ti, veç karrika jote të punë gjike. Këtë e gritne. Të shtu e kam fobi për aeroplanet dhe tutë. Se më tutë, atë ka hongër kërë i ku një vogë. A ki problem me dogana? Me? Me dogana. Me dogana? Po. Jo. Se hinë gjithmonë në kranë në dogana? Ku ta ka përcen ku finin? Si, si. Ha? Zdi. Po mjë përshtat pashaportës. I vetë minjerin botë që në pashaport të dalë në profil. Bukur këmë dalë që ashtu edhe, e këmë lonë. Ma bukur këmë dalë që ashtu edhe këmë lonë. A pëse për ma bukur si në poster pashaport, ha? Po, po. Së ke qitë në album pashaport të ndash. Zdi. A për nxerën probleme për atë fotografi? Ja. E e sigurt? Sigurt. A tërë ma si nxerën probleme, pëse nuk ta kanë dhonë vizën vështy për Amerikë? Se di aty, kena shku në marë vizën edhe vishë mu s'ma kanë dhonë. Kaj tjerve jo, vishë ty? Kredi a kanë dhonë vishë mu jo, edhe se di e ku më po bashkë zemë në gurim të me do me shku në Amerikë, se ku menu që shumë ku menu të thumë aeroplanë edhe për që ato e ku më po zemë në gurim dhe ku më thumë po përshkojnë. Edhe s'ke haj? Edhe s'ke haj, ku shku me marë pas vizën vishë mu s'ma dhanë, këtu me doja dhanë. Laptop jam që e lidhen me cia për të që s'ta kanë thonë se ambasada Amerikës ka pas një fotografi tonë kërë kërë në gjami. Zdi. Gjetin e kom pasë dhe ma herët më safirë, kështu që fërt pytje për jetën e kalume s'kom shkam i bo, përvese për kongën e. Gjeta, gjeti, shtetë në veti. I kom thonë dhe gjentës. Na që sa vjetë me lufta me demonstrata së në përbohem shtetë t'i filë shtetë. Na këna shpol vetë. A ki pasu në mikë t'i parë se më bo shtetë? Ja. Asë në studio tonë asë. Kur? Se dhe na përmojemi më të shumë që mas i t'kalojni që në 20 ditë dhe më thonë datës 10 dhe torë atëherë unë mikë u isha Allah shpër ngullen e mas në i na ngullem. Dhe me këmesim këto. Rap. Eftojmë aktorin ton, Rambo. Top man, fish for you. Falan më s'pot afrishin. Jo, jo, që ka kjera më bukështu? Jo më ka gjeraj film. Qëpa filmi? Film prej Hollywoodit, do të këtë film quhet Rambo. Ka tërë kjo ide? Kjo ide me erdi nga ideja për të bërë movie star, që në gjuën shive vjen yll filmit, por sigurisht edhe duke u vazhju më vazhë kërkesa. Që shumë ta që kom pas prej Hollywoodit fër me lujt film, gjanërit aksion komedi. Kushe ka bërë skenarin? Skenarin e ka bërë skenaristi. Ti ditë që skenaristi, po cili skenaristi? Valoj, që di vërë edhe skenaristi, të ishin skenarist, skenaristi, qërë të veqëshirë, kam vërë nga përveqëshirë. Ka di zohë. Nese, kush lun tjetër përveçteje në këtë film aktor tjerë? E, po, në këtë film do të thotë starring, ose luajnë, në rolet kryesore negative paraqitet Angelina Jolie me rolin e Carla Del Fontes.
ndërsa Brad Pitt i faraqitet në këtë film me rolin e Miloševićit, i cili edhe gjatë filmit tërt. Çka tërt? Harron me marr frym, do thot vdesh, kjo në film quhet tërt, do thot shpreh. Ndërsa në rolet kryesore pozitive faraqitet Robert De Niro me rolin e Ramush Haradinit, Al Pacino me rolin e Lahiv Rahimit, ndërsa rolin e Idris Valles e lun Tom Cruise. Po. A ka edhe skena dashurie në këtë film? Është kërku një herë nga skenaristi që të ketë skena dashurie, do thotë roli kryesor negativ me rolin kryesor, por unë ato kam refuzu me një herë. Pse? Që nuk kam dashur në film me pas skena dashurie, që do një mas filmit po. Po, për çka bëhet fjallë në film? Do thot, kjo në gjare quhet true story. Ose me mirë me thonë gjare e vërtet, do thot ka të vej me Kosovën. Pikrisht, me një personaj i qili quhet Rambo, që në film do thot faraqitet Rambo, i qili ka qenë komandant, do thot shumë i zoti, ka qenë dhe commander of LAK në Kosovo. Që vjen komandant i ushtrisë lirimtare në Kosovë, që ma vonë, do thot ky personaj, me sa ka mujtë me fasë skenarin, valon, ky karakter do të ma vonë bëhet edhe kryeministër. Shumë i zoti, gati më i madhi në botë, në çdo vete që faraqitet ai gjithmonë fiton. Po pse gjithmonë fiton? Po ka rolin kryesor vuri dha në film. Çka dhe gjone? Qysh ashtu? Po vuri dha. Çka fun vetë mu, çka vetë skenaristin, ajo vazhdon gjaret vetë. Çka dhe gjone? Mu çu çem thot me lut, unë lut. Po ka edhe skena të mira, vetë skena dhunshme. Do të thotë, po, vëllë mirë që ma qitë e nërmen, gjatë kohës kur personajë është krymë ministër, fara qitë në disa skena dëshme. Si për shamë në ngreja, vesh vetë ministra, dhe si të javë hi ka i shkele ma të këto e tjera tjera. Po, diçka ma te për personajë në këtë film? Po, e kom pa pak, kom mujtë me lezu skenarin, ma vonë, do të thotë kë, pasi që është krymë ministër, i fara qitë në disa akuza drejt tina, e këti personajë që gjoja s'ka bo gavime shkenike, do të gjatë sa gjiru filmi, edhe normal këto ja kanë drejtu ata që selet nuk kanë mujtë me ma rolin kryesor në këtë film. Por, që ka ndodhë ma vonë? Do të këtë personajë, shkon atje në pushim, edhe tash mas një kohë e del edhe e freshin krejt njërës, gjove që ka lujtë në film, por e freshin krejt njërës me duar trukite shumë të dhoja. Gjatë gjyime dhe cili ka qenë momenti maj mirë dhe maj keqë? Po, vëllë mirë që do. Momenti maj mirë që ka qenë në film, që mund ka felqy, ka qenë kër e kanë pru një altifër me gjiru atë. Mund ka felqy tefër, po nuk më isha me marë. Ndërsa, momenti maj keqë, që mund ka prekufu, pak ka qenë kër gjatë gjyrimit një skenës, do të po ma vënaj regjisori action, do të shkojmë, ta më në të i dash me anisë, kër po ma qeti farasit arabe, sigur në stacion të autobus, avtake. Edhe thash, që më vërë s'po ka zënë që po përnaj gare, thash, unë sa unisa, thash, për me hecë, thash, qysh ajo në alë të qysh, thash, o vërë, thash, të tre gjerman të trash, thash, aj gare, si thojnë take, e fërë këtë mënyrë. Edhe? Edhe kur gjo, por në qofë se dani, ose e vazhdojnë filmin, to be continued, ose the end, qysh dani? Po mirë, ju personalisht të akini me lujtë në film? Po, une faraqitëm, do thëtë, në këtë film, gjatë kohës kërë unë e kam qenë pushim, e kam po një emision që më ka felqy të efer në Kosovë, do të të unë e luja aty një aktori që le quëtë Kreshnik Ibrahimi. Fajmë deri shumë. Hej, a marrë gëtë, adi shkam këj voti mu. Në qafë në ka marrë që këj. Adi pëse, ta shprej që e ka qitë atë kongën tem, ajo ka la delfon dhe fërdit fëllëshon e një kanë atje ku jam unë. E karem ka po aty hitë bilos jetë ajo. Adi shash me të mira. Urna, që shte? A për këtë në një bashkë një e frenë? Që shdo në atë më nësë jatë një vajën ka pak. Unë e këmë kënu një dhe? Nuk kom fajtë që jam i gjallë frenë atyres, jam i vetë me veshme një gjyrë të ftyres. Blonti. Ajde vërarë. Je tip kulerë, je... Si dhja ta jem në që shduhet me thonë, një frajerë jetëna. Po, shokët matë mirë i kishe Zybrev, dhju në Mamut Ferratin. Ata i shkom... Ka të lidhaj mua betë me ta. Ja, ta me thonë që
ta se prajera, qka? Jo, jo, ka t'lidh më abeti, ata kanë këtë që të zhane këta. Shalo, së po t'i qëta që atonë. Zyper afdion, së po t'i karan gjeti t'i qka t'ka kalzua t'i, po së po t'i qëta që t'i qëta. Ja, gjeti s'a t'i qëta. Kom shok, po e kom njëftu me një koncert, jo n'akon bashkë në Belgjikë, qaqë. Ta shë kishit më abet? Po, kemi më abet, na bjen qëtu ka njerë më po, ndo. Ja, ja. Po shtohet më në kullera i. Kullera, mu kullera. Mirë, kur shkojnë për koncert e është problemat madhë në kisë ti si DJ edhe teknik kishe mas shumë ti. Gjithmonë me paraqite në dogane, me që paraqite. Cila është pjesa që mas shumë ti ki probleme, ma madhe për me qitë në dogane? Po. Zhita? Zhita. Zhita, ato e kom, ato instrumente kom. Ajo problem për jashtë, për jashtë problem. Zhita është bashkëpunëtori, DJ Blondit i këni pa shpesh, që kënojnë bashkë, bojnë muzike, gjitha? Për ndryshë. A dhe gjithë mund e ki mas vetë? Po, si instrument e kjenë, ato, gjithë kamë vetë e kjenë, ajo jashtë ka njerë, në arëfjanë që shmeshti. E pëse ju thojnë si stali olio? Ja, ku në shtohën e majtërash, si jam anesen. Aha, unë kështë e për që e majtërash. Po jo, vishë dohë në shtu se faktikisht, që jam i trash, që? Muziken që bojnë DJ-at e bojnë me do farë plaka të i cilë që shto. Për nga kalëzëm pak ma te, për që është bojnë që e muzikë, se s'pi marrë vesh? Po ajo, me plosa shkon, me... Po di miksetën e ki, 2 gramafona i qëtë plosat edhe... Po pëse mi a bo me dorës? Po ajo... S'pi ble një agregat, mi shti, me motor më cilë e vetë. Mi ble dyre shoha, në shenë. Dyre shoha. Shtu shkon ajo? Dush me... Muzika e njëzume e cëllë po, edhe... Po, e njëzume, po, ose vish me zo, me zo është. E gri zoni, shme thonë. A mund është mi cëllë edhe plakat e keramikës? Muna mi cëllë i zderë kërë gjëllë të gara. E DJ-a që është bojnë muzik live? Po, live që është të bojnë, me... Live për shemë, më banë se mi pasën që dene kongëtarit, mi pasë kongëtarit, mi cëllë kongëtarit. Mi cëllë kongëtarit, po. A? E me kaseta mi po që është cëllën? Ma si edhe me nxerë me kimik, një silë shpejta në sanë. Me kimik? Me kimik. Ta gëndu veshin që gjithmon e ki në ato dy plakat, një plak e ki gjithmon të kuqe një të kaltër. Pse? Po... Pse bashkë e kuqe e kaltër ta? Po dhe? Po sështë këmë një farot... Se si ki po pëse e një kuqe një zi, po? Po... Jo s'di pëse kuqe zi s'ka pos kuqe zi, ishtë kanë qëllu që ashtë të kuqe e kaltër. Ka erë kur bedeli edhe muri bardë për bëhet e si flamur i Jugoslavisë. Kancelu që është të vëlla. Kancelu. Shkoj me pak marketing, bloku i fundit, këthejem pas pak me mësafir ton, Tingulli Trend dhe DJ Blunt. Marketing. Po, pra këthejmë për e të fundit edhe në emision, mos harroni që prej të martës është edhe filmi Nën Toka. Në American School of Kosova, filmi Marie Halil Budakoves prej orës 6 dhe prej orës 8. Shumë filmi mirë, kom lujtë edhe one. Gjeti, Kongën Armushit, pse kënove në tubim të LDK-s? LDK-jat ka pagu më shku me bo fushat për tati me Kongën Armushit. E fakt të kështë Konga është e janë, ja? Unë e kënoj kongën ku të më kënohet, për mëne, s'ka posë aty në e farë qëllimi me qëllimi e kënohet se me bu, t'i shka. Në që thata e kongën është e jam, ja, që ja kënë kushtu një njerët, një personajë që falë Ramushi, që s'ka nevoj me diskutu ma shumë, po zdo me thonë që është kënohet aty, që është kënohet me në e qëllim të keqës e t'i shka. Gazetat kanë shru që... Po edhe ashtu kanë pasë koalicëndër, i tarë s'kallire. Gazeta ta? Jo, gazeta. Partit. A të pëlqen muzika Medës? Jo. Jo. Pse pëtu jo? Pse së më pëlqen? Me ta shu një incizim për mobili që e konë kur është të kënu Meda? A, shka lidhe, muj me këcyu në me gjithë konë, kur... Muj me këcyu, me kënu, me këtë mi bojsh. Së të pëlqen muzika? Muzika Alvona Gjotës, atë pëlqen? Do të më pëlqy për të rësoj këmë bodë sa në vetë.
E ki bo do sene me ta, po mo nuk... Si e bo në mam. Mo nuk bashkonut. Ti e ko njerë babes, ajo bo mames tash. Dhe mo pëm doke s'pëta fut. Të na fut si ma shkët. Në kongë thu e lëvën e gjata me kom të gjata, ha? Si shpata s'di shka. E pse la, a dule shkurta? Jo, unë dule a i gotë, se kësha dit. Isha kun ma i gotë se si dule. Pse ki ndruem na shumë? A, na? Po. Në shdo albumi ki ndruem, në diku je tingulli trend, diku tingulli tret, diku baba, diku... Me tri gjerma, diku ghetto, diku ghetti, diku ghetto gold. Faktikisht, ato sani kanë shku që ashtu më bas kohës... Tingulli 3, u konë fillim, kërë nga konë 3, ma ndi... Në fillim u konë tingulli 3? Pa. Mas ne bon tingulli 30, pa. Me në ti? Pa. Pse s'pi bëni tash Vista ose XP? Ma të jemi. Jo, ma ndi, pa mrej, faktikisht, une këto e thëmë si një mirësi edhe një arritje që ju këmë bërë për shkak qasojna që atë një emnave që njerës të kanë arritë me mojtë menë, këtë ato emna dikujnë asë jamojnë asë një emën kur menë. Po, asë unë është asë t'i kësha mojtë menë, për i kanë shkruune, më s'këta që i ku mojtë menë. Jo, faktikisht, që ashtu ka shku procedura e punës edhe jo mi knoqën për dresa njerës të kanë pranu që ato e këmë posë problem. Ma të shumë ti për veti, me ndru emni se në fillim kërë jak në në gjithë si nga koncentru në emën qa shumë. Po më nej, unë e kërë jakëm njësë u konë... Mirë, pëse i këndru emna, se ndronë bi emnin për shemën. Pa të kështë ti më lështë emni i trenë të në bi emni, po... Bi emnin e ki Selimi? Po, në. O, në bi emnin i mashive? Të uta Selimi e ka për shemën në bi emnin Selimi. E një dishka jo? Kena mitësik shtu si e gullet. Tu i këqyrë tekstet e juja. Ndokët që i kini studiu të tretë mjekësin. Anatomina, kini studiu anatomin. Ty u dhe full. Jo dhe me ty? Ja, ja, une jo, unë të lidhës kam. Këtë kongë të i kini ma anatomi. U shaki këto të mirë. Eke ato, këtë për pjesë trupi tekstet. Une jo, këta i kam, gjetë e ka ato. Gjetë Agoni shkrujnë tekstet. Kongën tonë nësë ta kanë shkrua? Ja. Dë më thonë e ke shkru vetë? Ja, ja, se kanë shkruajnë asë këta, se kanë shkru cëllën kongë. E ke ma icën? Ato e kanë shkrua ta djemtë. E ti pëse ke kënu? Unë se kanë kënu. Kjo DJ bre. Unë e vishë bënë aty shkruajnë, aty përshkruajnë DJ Blanë të i bënë kësi spot e kësi po. Isë plakat e keramikës. Vishë mjeshtë, qëta së marrë vesh në ato sena vesh, o bo. Ka thirim Aslanin. A thirim? Kërë Aslan. Kam i hajna gjithë kam kalon për gjomë. Mi e për në klina. Valon më skele as gushi këtë? Jo. Qysh be me ta kam pikën? Skepil, e di. Lasgush! Ku ke las gushi? Me falë valon, mos ishte Aslani këtu, valon? Jo. E kam pikën me ta me lalë që janë këta Kosovarët. Po i ki po flemën, atë je ke nora në klinë, aty po ndihim ratë. Po i ki më punë tim natën, a. Kur keri milë monat. Valena, erdhë, lasë gushi për i, ja? Ane e shkoj. Ane, ja? Ane, pëhin këtona, gjoja tona tona, vina këtona, se vina në tona. Më falë më duke se dhe gjova Aslanin ishte këtu aje? Shkoja me. A mirë unë po e kërkoj këndej. Që thashë në për hina tonë, unë e vërtet hina këtë tonë, për më shku me morë tokë na tona që dolim të që tona. Edhe mu më sa valoni që ti e këndej, por unë futa këndej, thash, ti futesh këndej, unë antej, po kur këtoj këtë, unë e thash për shumë këndej, dhe i pash atej dhe e da këndej.
Gjenta, të kam bo suneta? Po shma vori një dritë syva aty më lalë se nuk shumë mirë, nuk jam gjenë se më lalë, në? Aslan si e lasë, jam... Mirë, gjenë si të shka është pa shef. A, kush ja prishi shefin gjenë si ta? Yes, se ka prishi shefin për përdojnë me bo sunet. A, urime më lalë, u bëf një sim vjeqë. Falendere, qëm? Pse më të rritet mua më lalë, nuk jam kirur më bërë. Për Rozaj sa vjollë që vjollë se më më thonë mua që në më thonë ty, apo vje me kënue? O, zoti malë, sa karakter interesant është më burë. Pse ti thot Raza gencit, genci vjollë se saj ty, ja ku më kemë lëllë, më thuaj direkt tu. Je, që ashtu jena na, pa e thonë Roza vjollë se s'vjollë sa mua e na që ashtu jena dhe. E ta shime i fjallë ti do në bësh partja, po? Je, parti këmë po para dyjove për sënë ti. Po, apo vje me kënue, so për lip? Aslan, si qëtë lutem, më shef kësëm pijama, unë lypës nuk jam. Jebe peti që si e lypës, po, so për lypë, morë me kënue, për thëmë. Sa paguan? Për Raza tha 300, je për 500. Bejt falë a Razës. I thuaj, ka thënë lëzgushi, 500, jo, po, 1000. Ti kjo ke ka sapë kur për gjoshe njërin për preshe. Hajde për 500 edhe lëkurën e gjensit. Si që aslan, unë për këta këndoj vetëm refrenin. 700 lazë, edhe rrëth me traktor. 700 një rrëth me traktor, për këto këndoj me shiftelion. Bashmi së beqiri, ko që beladikit kongën a zembejtis, je për i sa beletinit je për kralikollës. Ma kralikolla, ma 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 ma. Me USB këka, shkon nga 17. Une nuk thash me kënue, une veç dhe ta di, nuk thash me kënue. Arlalë, po unë nuk e di kush ka qenë Kral Nikola, ka qenë Burde Nikin. Jo, ka qenë Mis Prishtina, Kral Nikola, ka qenë i drinise, që për i molit zi. Shë që aslan, ti vetëm paguaj mua, unë ta ben nga cili vendosh, për mu nuk thash nëj probleme lalë. Lesgush! A din atë kongën e mirë me kënue? Qila është ajo mirë me? S'pëdi breve që mirën jo, s'pëdi. Jo, lalë nuk mundem se me iku zeri. Ku t'iku? Iku në Itali. Me qka t'iku? Me gomone. A t'këthejet me 50 euro? 100. Aaaa! 100. Shumë. Që edhe njëzët... Njëral, faleminderit. Edhe njëzët përgumë se vjen për Italië në detë. Faleminderit. Si vasan pak tu. Maj këto djetë mësi të rezorazës. Jeve qanë se... Maj aty, maj për vete. Maj për vete. Vajnë e zelmoni maj kahë kalzue. Vasa kisjoni maj kalzue. Za kisjoni të nëj kalzue. Gjaku djalli dhe ba kam ljue. Ljalli asgjësht, nalbe se ma mushë, o dhe në gjak ma mushë, nalju. Shë që aslan, kësho është kënga, kësho është teksti, kësho rrjeta. A mo ti vesh kong me sa kica për gresha, diti shka tjetër? Jo, unë di dhe këng për femi. Unë kur isha i vogel, e vogel pak ma modhe, oh, sa shumë daba daba, edhe kur kisha halle. Daba isha unë, daba ishe dhe ti, oh, sa shumë daba daba, qirdja pëllot fëmi. Daba daba, daba daba. Daba daba, daba isha unë, daba ishe dhe unë, a daba isha ti. O lala, me ndeloj qike. Sa të mëlejtja pas kanë vjetë kongve këtu një të vërgjë zhinohet, me nëzipi bojnë, në ka një kongë. Lesgushe, përso po vje me kënuë, bre? Unë vi për 5 minuta, ma. O, ishë këllon për 5 minuta, s'më nëshë për sa pare kam fjo? Unë vi 1000 euro së ndi dhe këngë dashurie që s'tin qas. E kja ta... Moj hati gjeva në shamit kuqe, ti në gjyno në opuste kuqe, ti në gjyno në opuste kuqe. Mo shaj, mo shaj, aslan. Jepe kësi, për me kojt nashti genësit se kur... Na i sa tjetër atje. Unë ditë këndoj live, aslan. Shë live kuna? O, lma lal, nuk marim vest, lute me, live zemër, live. Ve mërë sërve, selimoni, ve mërë vë vashko, ve mërë kuaj me shkje, ve në
Quiet, God! Oh. Let's go show them that. Gata. Life. Jebre me që unë altë për zgatë e dorën? Pa jebre shtu i mani... Qështë, për sot po vjen, për mirën vesh për shmim? Si qo, slam, për ty 500. Falinderit je po... Të rrit nera. Po, me qa po fillon me këmur kur qkojmë atjese? A, aty fillojmë me këngë në regjës. O jebre unë s'pe... Gjenë si që nëtë pe bëjë, s'pe qej të kalli. Po, së regja nuk i ku të kalli, pa nuk ishte për të besinet, po e futëm. Po, jebre, regja, o martu, se ti se dhe në martu e, s'ka pos kretin shku me marë nu, se na i s'ka pos këna mi qitë kallit, njërë plakësha të, me thona saj që na, kalli kanë që të, i kësujmë që shte. U hiaj në ahër që të kanë, sona e ka qitë ngrasht, kër e dalë që kënina njërë me konvet kallit e ka pos që i ka rasë sona, e ka kapë sona e ka qitë ngrasht. Nusja, s'ko me kanë flanë, me beqirin ja. Ma Aslanin, ja? A me vjollësën, pa? Me mua, ja. Me ty, ja? Qo, Aslan? Qo, Aslan, o tu soft jela, qishën e mytë e pëllën shkelma. Kalli u konë. Kalli, bro, konë, se së konë pëllë? Nuk e dionë që ka qema. Let's go, urdhëro. Përso për vjenë shkurt? Qo, Aslan, të thash njerë, për ato vi, për ato 500, edhe t'ken t'aj ka ndarës, ma është për shembol. E di këta për shembol, edhe kur i mbushi kënë qojno, jala rashtet vjetë. Jebe, të vjetë gjysë, na të na nuk i bojnë, rashtet vjetë, na i bojnë gjështë gjështë mujë, ditë lindjet. Për shamën, kur t'i bën i vjetë, na nuk i bën i vjetë, për i bën i vjetë gjysë. A veç e raza ka ditë lindjen më ramë, për shamën, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Janë karakteristikë të mëllalë, si familje këshumë duken. Mundë vazhdojmë. Për qa, dishka dosna, dishka me... Edhe kurim pushi kënësi, jala rashtet vjetë... Këtër vjetë gjysë, bre? Jala rashtet vjetë, e na gjensin hajde, e kem posin e te, e kem posin e te, of, of, aman, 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 of, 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 aman, aman, of, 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 aman, aman, of, of, of. Aman, aman. Aslan, të lukëm, pëse qanë, më lale? Pëse qanë? Pëse qanë ti? Nuk e di, unë qovë ty qaj dhe unë. Jeshtë, jeshtë. Së më nëshë marë me kënuë të na. Nadina kushje nana, edhe Nadina kushja nata. Edhe Valjone di nana. Da, se din kushje nana. Valjone Galzani. Nadim ku i kanë dajt këta, këta se din ku i kanë dajt këta. Minutat e fundit e misionit. Na Kalxhani, çka jeni të përgatit për vitri, çka ka të reja albume, kong? Veç më sëmë thuj që në Holland, tu të shjo veç pikirit, po dhe pi tramvajt. Jo më shajt. Jo, faktikisht për momentin... Jena të e po... Kushtë dhe blonë të të punu në album të vetën, jena të marrë me qëta për momentet... Kena me njësar me Gjetin për ndryshë... Qa e shani parë një... Shpa qeni? Njësar me Infinita të kena dhe me... Këj tjerështë, me pashkunime shtë. Mandej, janë njësë me punu në album të tonin që delë gjithë dhe 2 vjetë, që është i pesti me radhë, ka me dalë qërëshorë. Lishka tjetër, kushtë tjetër përveç koncertet që i kena non-stop. A gona, ti më marrë pjesën në albumat më të ri? Po. A të nimi pas prap kongët me femna? Bon, vaki. Gjatë ka i strafë për talojnë ty gjatë të? Sko lidhja. A? Sko lidhja. Një a gona në mikrofon. Cila është kongëtoja radhës që ka më marrë pjesë me ju? Blonde. E, faktikisht njerë për njerë është që... Ka me dalë që ajo ka nga me Bluntën, që po më mërë me anja që këna me bodhë spët shumë shpejt. Ma ndaj në album tonin, faktik është hala, ja këna njësë me punu veç një instrumentale, kështu bashkë me njësin, në diska konkretisht nuk ka, s'kena vendos hala kush që ka me kënë, po
Kam e kon pak ma ndryshë se zarë. Me cilin këngëtore tash kime vo duhet. Vish më se më thuj me motrat Mustafa ose me... Me fezen me. Ka shke personte? Natën e mirë, faleminderit. Javën tjetër me misione të reja, me mesafir 3, Arta Barami dhe Berkan Ameti. Natën e mirë. Asë njoni s'fat breqysht me qitë. Apo do shkept? Ha po, me dritë. Me dritë, po. Qa? Qa dritë që i ka për dikë? Dritë, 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 së shtrisë! Jashtë, po. Qa dritë? Sytë në zeri, qa dritë që i ka për këtu? O, shuj, se o të hiti kur që 2-3 hermi vjetë të ekse të pranë, se jam të rujtë hajnë, shuj. Qe, se kam lënë një vjetë dhe hatë. Shuj. I poshtri. Shuj, mëse jam të rujtë hojnë në shuj, mëse piskat. Që, të rujtë hojnë, qëka ki hojnë në ti? Shuj, ma ku zhjoma nuk e kam hojnë, po jam të rujtë hojnë, mëse me jime vjetë, jam të rujtë hojnë. Haje, të rujtë hojnë. Po ne më shërbim poplë. Ti ko ke pis? Që mërë? Ti ko ke lafer? Shuj, mërë mëse... Ti ko ke kilipter? Shuj... Ti ko ke... Faqe e zis, ko ke ti? Shuj, plashe... Ti ko ke me nërme thonë... Qëka... Ha, e gjitha, ti ko ki korruptum, pa i korruptum koke, me hojnin për bashkonën. Shuj ma, me së më shoqë se fjallë se e manjeti zotit, kur njët e me vjeva së që ka shas një dzez nuk ma din kush. U gjys atë eshit, për në shërbim popëllit ke tjetën jam u gjys, shuj. Ti shërbim popëllit? Po, ma e manjeti zotit. Le, fërët popëllit flisht, qëfar shërbimit popëllit ti, që tri herë po vijime vjetë si to, përveç që s'pom një manë, që s'pom shërben kur gjo, edhe i kam pengon, pom tut. Pom tut! Jo hidi! Po hidi! Jo hidi! Po hidi! Jo hidi! Plash! Ti vdreshim ta! Plash shuj se hojnë putin! Po nani, policia në bëjnë hërë! Shuj ma, qësh ma... Mu po më thonë se s'jam të të një mua! Qështë ma, po në shërbim po dhe ta ma lype po e shkepsin ato pa shkepsin! Ja pa shkepsin ma, ja! Tërë që... Am thonë almi dritat, ati nolla dritat! Ma ja! Ja, pa, falmi e shumë, koshare kitë mirë! Tërë që... Am thonë, a po hetu nëse jam tjoni ta bona rash tash just, po hetu është? A ja, me ma ki bo rafsh mira. Gjysaj, te poset të në heqërbim poplit jam. Dë. Pështu, pështu, shu. Shuj, ma shuj. Ti shërbim poplit ta? Po, ma. Pështu. Ajo një mën ti njerëzve që kanë hal? Po. Njerëzit që kanë dert? Po, ma. Ajo shërbim poplit? Po, ma në shërbim poplit. Këtë poplit? Këtë poplit, ma. Do me thonë edhe në shërbim temin? Po, hidi. Jo, hidi. Po, hidi. Ajo shërbim temin? Po, ma, po. Quqit me i kafe se jëm stresav. Sëm pa vjedhë, jëmë stres. Kofën? Ja. Po me ta shetë bujë a kofën e maneti zotët ta bijë së orë, ase edhe... Shfa kofën po dënë e bujë? O, ta me në me shëqerë. E ta me në me shëqerë, ta bjenë bujë a ty kofën e a me në me shëqerë. E, ha, s'po shë harën. U stresu, shumë jëmë stresu, jëmë sëm pa vjedhë. Se bujë s'po mirë kofën. E, nëllëm. E, bujë, bujë. E, bujë s'lungë si ndurë për të mira feqeqe. Po s'po mirë, mërë bujë. A ta zhvjadhe laptopin e valunit për muë. Laptopin? Po. A e shërpim temin? Po më në shërpim poplit. Qa që më s'falë kësi fjallë që është ta vjadhe bujshë laptopin, që? E bujshë, bujshë. He? Lihë që laptopit. He? Vjadhe karikën se i kom hupë zjedhe s'kam kullë në tash. Karikit e valunit, ja? Kër... Më mërë ta vjadhe bujshë dhe karikin e valunit. Atë lumësin dur të lumësit për të mire, paskeq. Kuu me vjetë karikin, a ta më hetë e kam posa onër mu bo, qështo së kërti hajnë, ma fi mu bo, të një mëntan mu bo. Kuu, bujsh, ta më hetë, kërëm koni vogël, kam posa qef mu bo hajnë, maj, po, jam e më hangërur e ligë, tash jam bo policë, tash. Kadal, kadal, he, më së mërzit më rëbur, he, mërë, më së mërzit, jo, po ti hoj gjoja gjoll, he, mërë, me nërme thonë, para të në këti miljeti, he. Ti atë nuk jetë të di që jetë i krytë të dyja punë për i hera? Hem hajnë, hem polisë, për do më thona. Po dhe hem hajnë, hem polisë, të dyja jetë i krytë. O, po dhe? E, gazole, bujë se ma ki përzi pak, e qëtashtë, bashkëtashtë, shka jam? Tash je, me njënë ndorje hajnë, me tjetër një polisë, të këtyr me nëzon hajnin.
Ja, ja, përse ma ki përzi bugje dhe pak. Bashtashti, bashtashti, shka jam, kalzon vlovi, jam bashtashti. Bashtashti je bëdon. Mosë më fëndo marë bugje, kalzon, shka jam. Qitasht, të ngër drejsi u bëne polit, detektiv, shef, gjithë shka u bëne polit së bëne. Jo, hejdi! Po, hejdi, së në të pytje, në së të pytje të më shruvi, së policia. Jo, hejdi! Po, hejdi. Polit s'ko këna? Po, polit s'ke këj. Bugje, adhe që të prana? Kap vjedhe ato. Ja, kap vjedhe ato, shumë kom! E, mos lume kësane. Jo, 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 shumë. Mos lume kësane. Shumë kom! Shumë kom, mëj gjusë, shumë kom. Qutil për jashta. Po mo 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 vllai. Po mo mo vllai. Qutil për jashta. Po mo mo se na. Qutil dosh mia vjet bujse anë. Qutil për jashta. Po mo mo anë stinë stinë stinë. Jo stinë më po etë çutë çutë çutë. Hajde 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 hajde. Hajde sin ashuk. Hajde sin ashuk. Çutë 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 çutë. Jo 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 jo